Më lërë të flasë, puntata e parë ka protagonist Donaldin dhe Borën. Më lërë të flasë, titullohet emisioni bazuar në një nga batutat më të famshme të Donaldit në Big Brother. Emisioni cili nisi ditën e djeshme në orën 21 në Top Channel. Spektakli nisi direkt duke u shprehur Romeo. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Që kur të shpis, i kanë dhe ndiqë zemrën, ajo është çmendur fare. Ajo që vjetër e dukshëm është që batutat lidhen drejt për drejt me qëndrimin e ti në shtëpi. Duke nisur që nga takimi me Borën, që kompozohet nga Romeo dhe Donaldi. Gjithashtu ai përmend makinën e parkuar dhe lajmet që u shpërndan për takimin tek shtëpia e Borës. Kuptohet që skenari është përgatitur i tillë për të ngacmuar disi Bora Zemanin. Thank you.